Stage. Jeni me Rockum Stage, unë jam Hana. Për emisionin tonë të pare kemi një musafir mjaft special, mjaft interesant, i cili jeton jashtë Kosovës edhe ndoshta ju keni një mjaft pak për to. Po si do qoftë, diversiteti në punën e ti është universal edhe shumë interesant. Njerës për zbuloj, veç për fillim, po kom qefna me shku me një storje që i përket muzikës tango, që ndoshta edhe ka pak informata këtu të na dhe ndoshta nuk ka audiencë kaq të madhe, po si të qoftë në mënyrë kronologjike po shkojmë me këto informata për muzikën tango. Tango zanafillën e ka që nga viti 1890 në qytetin Rio de la Plata, që asokohe ishte në kufinin në mes Argentinës dhe Uruguay, dhe më vonë u shpërnda si kulturë në gjithë botën. Tango është një vallëzim që influencën e ka nga Evropa dhe kultura afrikane, kryesisht ka lindur nga slavët afrikan, e cila më vonë është modifikuar në periudha të caktuara kohore. Në fillimin e viteve të shekullit 20, vallëzues dhe orkestra të ndryshme nga Buenos Aires kanë udhëtuar nëpër Evropë, ku edhe zhvendunia e parë për tango fillon në Paris, e pastaj në qytete tjera si Londra, Berlini e metropole tjera. Kontributet më të mëdha të muzikës tango janë shumë, po ne do t'i veçojmë vetëm disa, si Carlos Acuña, Nestor Fabian, Carlos Gardel, Julio Sosa e shumë tjerë. Ndërsa një nga kumbart e tangos moderne njihet Astor Piazzolla, kompozitor argentinas, performues në bandoneon. Faktikisht, Astor Piazzolla e ka revolucionarizu tango në një stil të ri që thirret nuevo tango, apo tango e re, ku ka inkorporu elementet jazzit dhe muzikës klasike. Astor Piazzolla është fëmiu i vetëm i familjes italiane, i cili bashkë me ta migron në Greenwich Village në New York, e cila në atë kohë ishte një lagje turbulente e udhëhequr nga mafia e rrugës. Piazzolla shpejt fillon të mbjetoj nga performimet e tij në rrugët e New Yorkut, ku influencë kryesore i kishte LP-t e tangos nga koleksioni i babait të tij. Kryesisht performues Carlos Gardel dhe Julio De Caro. Muzika unike e Piazzollës fillon të përhapet dhe krijon audiencën e cila mahniti botën me tingut e tij në bandoneon. Që edhe në ditët e sodit, faktikisht ka influencë në shumë stilet tangos që janë zhvilluar në për periudat ndryshme kohore. Eksperimentimi i tij në muzikën tango ju dha hapsinë edhe shumë muzicientëve tjerë të zhvillojnë tangon si koncept, ide dhe stil muzikor. Domthonë ishte influencë për tango argentino, tango oriental, tango liso dhe tango salon. Alternativ tango edhe tango elektroniko. Unë po kam qejf më ndal pak në tango elektroniko apo elektro tango. Ku për shikues tonë do të prezantojmë një band i cili e ka origjinën nga Argentina dhe Uruguay. Për post instrumenteve tradicionale, bandi përcjellet nga DJ. Tingojnë se që po tingojnë live.
Okej, okay, tash po kam qef me vazhdu me folë qka për stripin që shë dhe ju tregova në fillim. Me siguri, po mënoj se cili prej neve ka pas vllau ose motrën ose një antar në familje si koleksionar i stripave, që fatkeqësisht ditëve të fundit nuk është edhe qaq i popularizuar që shka qenë gjeneratat e majashme, po prapë se prapë, do të bëjmë një rezume të shkurtë i përket stripit si medium vizuel. Në stripi është një ekspresion i ideve në përmes vizatimeve që shpesh kombinohen edhe me tekst ose me informata vizuale. Historia e stripit ka kalu në për rrugë dhe kulturat ndryshme, nëse këthejemi edhe mra pa në kohë e dim se vizatimet e njerëzve para historik me vizatimet e tyre në për shpela, si ajo në Las Caux. Historia e stripit ka kalu në për rrugë dhe kulturat ndryshme. Nëse këthejemi edhe mra pa në kohë e dim vizatimet e njerëzve para historik me vizatimet e tyre në për shpela, si ajo në Las Caux. Dikon ka shekullin 20, stripat lulzuan kryesisht në Amerikë edhe në Evropën perëndimore, posaçërisht në Francë edhe Belgjikë, e pak ma vonë edhe në Japoni. Stripat në përgjithsi, apo tradicionalisht, janë botuar në përgazeta ditore, ku edhe marrin hof në audiencën matë madhe. Arsyeja pse e fillum këtë emision të Rokum Stage me folë për tangon edhe për stripat, është se musafiri jonë, që tash po e prezantoj, është Gania Kupi, pikrisht në këto dy mediume ka tregu sukses në Evropo edhe ma gjonë. Për posë këne dy temave, me Ganiu kemi diskutu edhe për gjonat ndryshme, cilat mundeni me i përcjell ma gjatë në intervjistën tonë në vazhdim. Njoftuemi ma mirë, pse bashkë Spanja, shumë kardë interesant me taku një shqiptar që jetë në Spanjë, nuk kam dosë shpesh. Për i zakonisht, se sojnë në Spanjol, ta franqez shershe la femë, një femën. A, okej, unë e menova që u buftof të mund në Francë dhe u deshtë në shkuta. Drejtën, vërtet, gjithmonë në ndra jam e ka qenë me shku në Brazili. A po? Po. U edhe mu shumë për qenë. Tash mos me kalzu krejtë dhe gjithmonë prallat e mija, veq që një moment këm pasë edhe një ofertë me shku me punu në favela në Brazili, por shoqë a së koshme në Paris nuk më leje boni veto në ato, nuk më shumë shumë shkuet. E unë edhe ashtë të disha që ose Romë, ose Barcelona, ose vërtet një kohë, këm pas më në nuk me shkuet në Andaluzi, po kër shkova në... edhe më do ke pak. Po kër shkova në Barcelona e pas që më mirë, prapë se prapë isha ma ofër e Evropës. Se edhe pse nuk do këtë ashtu se Europa ka komunikacion. Por po flasë për vitet 80-90, atash po ki low cost për me shku ka hmas. Në atë kohër kër duke me tren e pas që Sevilla ose Granada, Kordova, po janë një me te për largë kufinit, te për largë Evropës vërtet ashtu. Që tharë më mirë në Barcelonë. Në gjithë e dashuria në gjithë. Ajo gjithë kënë. Okej, që sa ju sjeni në Kosovë? Në Kosovë nuk jom përmi 30 vjetë, ma përmi 30 vjetë. Përmi 30 vjetë. Ta shumë e prej qka kom ledzu, ju e ke... Nese, ju pak njerën e me shumë aspektet artit. Ta shë spëdit i qka jeni të definu që ta është. Po, dritë me shkurt, më në mjera shumë shkurt të sajën e në vërtet që një... Ta për pas vjetë më ka duhet me... me u vendosë edhe me i anullu disa aktivitetet se së musha më marrë me gjitha, një nënon së musha fizikisë kësha më energji, masa ne i për mu koncentru, se gjitha më intereseshin edhe më gjithë më ka përqy me i njësë, kur më ka përqy, su më ka interesu për fundimi, më ka interesu zbulimi, a i fascinimi për muë, kur nuk është më fascinu se për muë, dhe për fundu e qëka tjetër. E, ka lëshen diqka tjetër. Po, të është për me ofru diqka tjerve, po do të me përfundu, po do të me metë ma te për në një laminë, në një projekt, edhe kom vendos me i lëndë gjitha tjerat për posë romanit grafik edhe muzikës. Romanit grafik përshkak se jetoj të i ti, e muzika përshkak se pasos kësha mëjtë me jetu, shtu që ato ka mëjtë vetëme. Tash, me 13 vjetë, e këm pa që e keni boju stripin e parë,
edhe mu më ka shumë interesant, cili veti bjen në kur? Shumë, po do një logarit 56, 69, 70, në qështë diqka. Në Jugoslavi? Jo, në atë këm pas, më që aga bo shemnin, u kanë Bujar Hatipi, pas jamnin poeti që u kanë atëhere në drejtor, redaktor i Pionierit. Aha, për mes asoj revistës kemi shku për mes Pionierit. Që ashtu, atër e të popo, me Pionierin këmë bëtue, halon Gjugege, bile, edhe, po, halon su kanë pas në ngruë e situata. Ma se në këmë punu për aty, këmë punu në rinje për fmin, bat, në... Stia zve, s'ka pas revistë tu që këtë nuk që s'kom bëtu, ma se një këmë kalu në për Jugoslave. Po që a shumë interesant. Këmë bënu për Zagreb, këmë bënu për Sarajevë, për nëjë bëtu Zagrebit, Sarajevës. Në Sërbion kanë kryesisht në Gorni Milanovës, ma te përse në Beograd, kanë atë konë Vojvodin, nuk kanë qendra e revistave stripit, e në këmë bënu për shumicën e revistave të asoj kohë, edhe pjashtu... Ndokë të më pas një 17, kurve që më dokë që më rina top dhe top, se bëtoj isha në gjithë atërë, tash më nësha duhet me këshur tjetër kun. E ka zhatë pak edhe ndo një vjetë, zdi, sa jo këmë pas një 20 vjetë, e qërdi shka, jo këmë pashku në Pariz. Po me naivitet plot, po qashtu për afërësirë, se më, jo, ja këmë fillu me otu. Keni do është me... Drejtë me thonë, udhëtimin e parë më ka gati më ka detyrua një francez që u pasionej këmë basa saj që punesha, të i këti duhet me dalë për këtë vujtë. Punesha, une isha bindu se une udhëtimet e vetë me që ka i kësha bon në Beograd, une edhe pse e fërsha sërbistën rrjadhë shumë, shok të rrugës i kësha sërbë, e pa isha që mësishe për i Kosovë, funi, qëfë shqiptar, qëfë sëbë, tjetë mësishe për i Kosovë ishe katonar. Po, e atë isha, e që ka lipjo në Francë, kur këtu jom katonar, që ka lipje tje. Kur shkojnë në Francë, në vërtet e zbulova Damaskun, se atje pas që kur kush nuk të shmoj ke si mbasasaj se për i kohë e tje, po mbasasaj se që ka je. Që ka je, normal. Edhe aty për aty dojsha medalë jashtë, kur të pas parashtysh që francesh adheju i stripit. Pa ta menu, po përshkoj, po përprova i fatin edhe funi-funit me nësha jo veç për me eksplodu me dalë manel, po thjeshtë e disha që mësoj diska kushkoj, dhe fakt mësoja se unë e shkoha me naivitet plot, e këm pas një, ju më shku në parit me 6 vizatime, me 6 vizatime nërë tjetët, e nuk ju më shku të... Po që e gudzim shumë. Jo plus, jo nuk ju më shku të revista ma modest e gazeta, ju më shku në gazetat kryesore, të përdesh me kryesore, ju më shku në François, ju më shku në Figaro, ju më shku në revistat, që ka përdu në Parimash, në Zdiak, gjithë në Rala, Jour de France, nuk ka një revist luksoze, ata kishin, që më nëzyre, një kishin ishë një farë palati vëgël në Champs-Élysées, edhe prej me rojtar paradere, e duke me kalu një këpsh gjatë për me më rria tje. Një 20 veçari, gudzim shumë. Do këtë, ma të për ke hutim, se s'kupteshin atë, se kupteshin, s'mu shime marrë veç që ka po duhe, në fund më shumë me shku ati, hajtë me rruvesh me ata në recepcion, recepcion i kapi gazi, e thërën drejtorin artistik, e më pranun, gati në fanë mirë me kondeshendent, se që shu rrasë këtu, atër më këshillu me shku tjetë kënë, në Figaro, edhe ato, jërë dy që shu edhe kësimpatiki, në dzurë vizatimit e autorëve ma të rëndësishë në asë e kohë, jo, tha, të duhet me punu që qështu e na, edhe tha, shko... Edhe jo, deshtë me për cilë, që ka ta ju thanë? Tha, shko në disa revistë dhe tekstë, së mundë është apë i autorëve të mdhajt, njoftë në botë, ta i marëm 20-30 vizatimi, i botojnë nga 2-3, dhe svjendrenë, tha, sa dhe që i me këtë qëshë i mirë, tha, shko në diçka më kazoj ku me shko tjetër konë, unë prapë, se prapë me këtë forësia rrita, një që është të madhe me botu diçka, edhe në një redakcion, thënë, po, se s'po punon me brush, une i tushimin e bësha me pen, vetë nga teknikë që një osha që kësha një herë, mase një në Prishtinë atë sokohë, është gjithëzor me gjithë brushat hajret. Edhe i pa ta ka lutri, ka tërditu me një brush, mbyllën në banesat në Paris, të e provu, të eksplorue, mase një këmë bëndu me vjetë tonë aty, edhe këmë eksploru teknika tjera, kështu veç që ajo ka qenë lansimi jam, mas një kohë... Po veç, a ndiku prej tëne që ka është doshti me punu, apo ju i keni do karakter së përrejme t'juja? E përzime, fakt se këmë su, në gëshaj, se shaj, se rëfëzesh atë të që kam ardhë, po veç një farë kokë forësia jam, se unë kur së këmë studiue,
si jam fort i disiplinuar nga ata. Na, kemi qenë këtu... Jo. Mas shkollës mes me ju keni shku direkt? Kom jo, kom kryer edhe fatkeqësisht, kom kryer edhe fakultetin, se unë kom studiuar edhe kom diplomuar. E fatkeqësisht? Elektronikë dhe telekomunikacion. Kur s'm ka shërbim. Po, dola ki të rinis, baba s'daj ke me shku në me studio artin, si vë do ke diçka që nuk është e hajret. Po, shumica e ka. Ja, ka dashtë, ma ka dashtë mirë, e ka dashtë me pasu në profesion serios. A im ka pas propozu juridikën edhe ose ekonomin, së më intereseshin kërë, thash bërë, ashtë këllim diçka që im do këtë interesant, elektronika. Që e një une. Me një, me dashtë, jo fort, bërë, më do këtë interesant, ishtë sfid. Se juridikë, se dja ju më konë vizionar, po më do ke juridiku i kohës të tiste, që ka me bëma dhe me to. Elektronika në atë kohë kanë universale. Fatkesisht, au konë faj i sistemit Jugoslava, i vetë Prishtines, po jashtë nuk kishin informata, i vetë mi vend për cilë nuk kishin informata, ishë Universiteti Prishtines. Apo? Po për gushkojnë Paris. Unë e përse kam djenjen që në gjatë periudës të ishë Jugoslavis, në krasim me tash, shumica e trive kam pas ma shumë për parësi, për shkambu me qarkullu edhe me... Me qarkullu po, për shkak se kishëm pashaporta që unë njëpëshin në krejtë botën. Po, për veç asaj. Po, ka pas aty një fakt, kështë gjoj që ditëshëm që kur së kom kuptu pse, mase edhe s'kom investigu në drejtim vetëm, nuk kishin, i vetëmja informatë që kishin për Kosovë në aspektu universitarësh, fakulteti i minave. I dzehtarisë, zdishin që ka tjetër, atë duke me pagun një hullumtus, me ardhë, me marveshë kurikulumin e fakultetit, gjana që s'musha me i zapuhe. Mami për vizat e i. Në vërtetë jo, ideja jam e gjithë më nukonë, së më interese ke mu elektronika, të shë apunaj një kohë sa me, se disha që në fillim me strip, o me zatim, me ilustrim, ozor me fitu jetën. E që është dhe të bashkë? Se këni vendosë të bashkë në stripi? Ashtë në stripin Asterix, është një personaj që qëtë Obelix, që tonë, ajë si vynë pija magjike, për shkak sa i uranë kazan kërë ka një vagëllë, dhe unë im uranë kazan kërë më ka një vagëllë, është diqka që këmë bëmë karë në njërë në tërshme, pe që i maj me në vetëm e këmë zatuar. E cilë stripi i preferu mi ujë? Edhe di që ka shumë, po në Shamull e kom Sandman, Neil Gaiman, në që nga shumë të. Po, një, natërisht, po, une kom kaluar në qashumë faza, edhe funit, është, edhe fatemë, kënë që i këna që më shumë në Francë, stripi ka evolucionu shumë, jashtë dhe kënë shumë, ta është isha para pako vjetë, isha të një kritik letrar franqez, një revist ndërma ma prestigjuaz dhe në front, edhe ajo në kojë kese i ke s'kom shumë stripa unë këtu, jarë ke marre që nuk ka stripa në shpit vetë, edhe kese për njëshet i ke, edhe ajo e konfirmoj kese në këto 20 vjetë e funit, 30 vjetë e funit, ma shumë ka avansu e stripi se sa literatura. Në literatura, natërisht, franqes lezojnë shumë, shkruin shumë, në bashkë me Gjermantja në të... Atraktive me pas t'ilustrume edhe me ledzu... Po, pa i nuk folke për evolucion për ka publiku, për për ka autort. Se njën t'u qpik gati gjdo dhe t'vjet në Fransë, ka një lëvizeren, ka një rinovim, ka... Unë e vetë, këmë dërpre një kohë stripin, këmë shku në Fransë, në Spanë, pardon, gati në 10 vjetë, më shko që pej stripit, këmë punu në gazetari, në design, në muzik, në këmë përkëthy Danilo Kishin. E këmë lecuar e për këto. E dhe në ato që më konë ma i knaqen, këmë përkëthy e tekstet e Migjen Kelmen, që ka është konë për debate për identitetin kosoarë, këmë përkëthy në anglisht, po nuk konë për atje, këmë përkëthy në anglisht për të veqë. Nëse këmë pas, më marrëshem me gjithë me kritik filmi E kërë më këthy në Fransë, kërë më këthy stripi që është dyqka që është bëka dhe rastësisht se unë për mua ka qenë përfundu stripi shumë tema ma nuk këmë interesojnë për që ta e kom zorë me forë për të se naturisht ka disa seri, disa personaje, disa autor që i qmoj edhe sot i du shumë po ata jënë E kanë bëtë vetën, kryja jo, është shumë mirë dhe kryja, tash du të me shku në diska tjetër, nuk është në shmim dhe i tyne, po ta du të me lëviz, na du të me bëtë diska tjetër. Edhe u endisha vetën pak si pa interes në ato që ka vesu bëjshin aty,
Qka u bëshin atë farë kohë? E ndërko, pra në qatë kohë e në marrë me qka tjetër? Në marrë me të me shumë sene tjera. E në 2005 e kom ba krejt rasisht e kom realizu një strip. Gati rasisht po dhëmë se i bën 40-50 faqe, që di me kanë rasisht, po nuk u kanë me një aspirat precize kë mu kanë lutë me bën biografin e një muzicienti katalan, cilë unë e pëlqesha shumë, okay. Tete Montoliu, që në kodë vetë nuk kanë shumë i famë shumë në kom pas zbulu në Fransë në vërtet. Mora veshë dhe rrash në familje tina, ta fërtina. Mora veshë që një prej shokëve më të mirë të mi, në në ti shkon profesorë që piano së të titë në Tete Montoliu. Ajo në ato vjetëve që ishë prakë. Tete Montoliu ka vdekë 2-3 vjetë, masi kumë prej une, për pak nuk jemi njoftë, edhe më dohë dyqyshë si ma gjepë se krejta jo, edhe më frunë, më lejunë, me realizu, diçka krejtë si është sui generis në strip. Në vërtet nuk është biografi e mirë fillë, po është si reportash gazete. Unë shkoj e bisidoj me njerë që e kanë dosh, me njerë që sune kanë durue, me njerë që flasin mirë për ta, me tjerë që i adhurojnë, me nipin e tina, se a i ka qenë i verbt, edhe në kohët vetën Ben Webster, saksofonisti Duke Ellingtoni, ka pasan, i vetëmi muzicien e Evropian që ju afrohet muzicien dhe zezë, është Tete Montoliu. Ata një farë njëre, ata kanë adoptue, edhe që thëshin këta qike e saj, djarë e saj, me siguri përshkak, mësi kuani verbë, zezak të ndje një farë mënyre ma tafërt, ma solidar me ta. Edhe, po nejse e bona këto, më cjesht një mënyrë krejt... Unë ma një kom lezu që, po më nejtë, tash unë e pëdu mi pasi për ma ato ma sakta, ju ma ndje keni vazhdu me... Mos ta me ullum tu, po keni botu liber ose kompilacion me muzicien. Po një këtë një shpej qasaj. Edhe kjo është një prej tyne. Prej, qasaj është një se para, se është, në vërtet është botu i falendru një gazetarit El País, është përdeshmja kryesore spanjole, edhe shtëpis diskografike i cile ka pa drejta të veprave të Montoliut, e ideja o kanë me ban këto si omajnë ndaj Montoliut, edhe u kry puna. Por kërë ka marrë botusi, një të nditë, më mas ditë më kanë thirë me telefon, më kanë thonë, dizajno shpet një logo se dojnë me bo një koleksion, për në pëllqen tepër. Mrena në ato dhutë me imaginu një logo të tipë. A keni qenë edhe ju pjesë e përzgjedhjeve, artistave, muzikës? Po, në fillimë një më konë, kote me lusi koleksionit, A jeni ju adhuru si jazz muzikës mas shumë të? Absolutisht. Po, jazz muzikët, jo pse nuk i du tjerët, i du gjitha, po jazzi përshkak se për muhe jazzi, une këmë dhonë definicionin para, që monë, media franqese, për muhe jazzi nuk është, e ka pas prej ardhe në bluzë. Po jo, ka përty gjezi, sot e kësa e dite, është gërshetimi muzikave. Aty gëvend edhe popi, edhe muzika etnike, edhe qka do, muzika klasika, muzika bashkohore, po jënë përzimje qështë do, me kona është qashtë e shije, qdo fuzion është qashtë e shije. A jenë marju me muzikë, kështu? Profesionalisht jo, te i vonë. Instrument? Gitarën? Gitarën, po, maturisht, me ato këmë njësë. E, këmë botu edhe disa vepra në atë koleksion, këmë folë për, nëjse, Tete Montoliu, Vinicius de Moraes, që ka qenë poetë dhe këngëtare, ajo është kryu si i The Girl from Ipanema. Oh, okej. Aje, në Brazil është... Kështë është kryu si vishë të di, Në Brazil është... Po, zhobimi është i muzike, se kjo është i tekstit, është poetë dhe ka kënue. Aj në Brazil është që mënë si heroj komtarë artisti merituar, aj e ka rrugën e vetë, sheshin e vetë në Rio de Janeiro, edhe shpia familje e tina janë shumë të fuqishëm atje, se janë me influencë në Brazil. Problemi ka qenë se stripja më është butu në spanjolisht, masani është përcu në portugalisht, edhe shqit në Portugal, e ka ndosh me eksportu në Brazil, në atë moment, familja de Moraes ka vënu veto në ato dhe në ka kërsnu më mqit në gjyqë, se nuk është pajtu me shkrimin të me afirmin. Unë është kësha problem, se unë kur nuk afirmoj diqka,
pa pas dhona. Jo pse mund do këtë mund unë, kam i kam opinionet e mia, kam mendimin tem. Po kur punoj diçka mund me qenë përgjes, edhe çka të qoftë gazetari, qoftë strip, unë stripin nuk e konsideroj si zhanër minor. Përkundrazi, në kumton urnëni, pa ditë një kur doni, ajo fala saj, libri jam ka dalë disa ditë ma shpesh në për librai në vitrina, edhe natyrë s'kam gudujt me na pa ditë, ama vetë në Brazil e kem pas s'kam ujtë me ndonë Brazil për shkak familjes de Moraes. Po këthe jemi prapë të stripi dhe të gazetaria, une e bleva librin i ma i fundit, se kom ditë ma herë kur ka dalë, kom marë tash, edhe me tregu drejt, jo me emocionu, për shkak se unë gjatë luftës, kom nejtë në Prishtinë. Edhe, kur i pash ilustrimet, u lidhen shumë me fotografin në kujtim temin, Prishtinës. Edhe... Falem dhe, shpëm vjen mirë. Edhe, nuk e di, po më intereson mas krejt kësoj, në fund, univa që ju jeni, ju përdoni me kalu qitë fazën, me dollë, me mbyllë kapitullin, mos më një më i dëshprumë me krejt që a keni po. Absolutisht. Edhe po më intereson, kur e keni shkru kjo, a ka qenë si loj ditori që ju e keni përcjell, apo vishë një ditë keni vendosë dhe... Absolutisht, po. Në vërtet, definuat shumë mirë, përshkak se unë e shpesh për më do të me përsërit, se po kom për ka herë takime me shkrimtarë që të tojna po shkrujmë, zakonisht që futët, tojna po shkrujmë me majtë me more në gjallë. Ta shumë një farë mënyrë, po shkruj për me e harruë. Për shkak se janë përjetime që nuk du me i majtë mendës. Na du të me shku për para, ajo do të jetë në histori, është në diçka që ka ndodhë, ka ndodhë. Në jetë temës po i du më, po du për mu më një farloj katarza është me shku këto dhe me harruë. Për këto ju pyta ma herë për temën që ju nështë ta ose përdorni, ose shtjelloni në stripa, që më interesoj, a ka zakonisht karakter tjetës ju i personale, apo ka të bëj me Kosovën, apo ka të bëj me diçka surreale, fiktive? Drejtë me thonë, natyrë, kom edhe vej prefiktive, po vjetë të funit jëmë të shkujt ma te për gjana reale, për dy arsyna. Mas pare, jeta ka shumë, stani që në ma fantastike se fiksioni, ma se nej. Po është një mënyre mirë me ikpi realitetit. Po puna që edhe në tjetëra është një që më në ndjenë i akumulimi eksperiencës jetësore, është se unë e ve prej kohës komuniste, prej kohës titiste, dhe pse titizmi nuk u kanë mas lajt në sistemin komunist, kom kalu në për epokën nacionaliste, kom shku në përendim, kom përjetu një qasje tjetër, me kohë më ka ardhë, jo, kom kuptu, po kom marrë vesh se, po jom këshjen, po du me thanë, se nëse nuk i jabë zërë vetë mu interesue, na jemi të mbështjellun me rrenë. Me rrenë ose gjysën të vërteta. Historia që mësojmë është plët me gjysën të vërteta. Edhe ato që ka në dokën ma të fiksume, një farë, ma se të dokumentume, të aprovume, se dokumentume na i mërmenja që është dokumentu në dikush, po kur të hullum të është, gjithë mund gjinët diqka një omë tjetër. Kjo mundet me përshqit qoftë politikën, që përshamë politikën ose në gjarët e shekullët kalumë, jem të e shkru një dubël vëllim për revolucionin kubanë. Edhe ka me qenë diçka që di që shumë kanë me mshau kërë dalin, se kanë me marrë vesh që Gevarës u kanë qaj që mendojnë. Që mendojnë që ju keni përshkru diçka tjetër, apo ju keni gjithë diçka tjetër? Kumë gjithë diçka tjetër, po nuk jemi pari, në jo nuk më shkru në ala, në jo është të jemë të pregadita ta, nuk më pari që fletë për që Gevarën të ashtë, po ka zonë disonante, ka shumë që solmojnë, unë nuk jo masë në ekstremin, a i naturisht u ka qenë edhe vrasës gjakftoft edhe u kanë, ka mujtë me, ka pa shumë të meta, po u ka pasë një farë, që mënë, një farë personalitet, po nëjse ato i shtjeloj unë në libër të, po ju mëranë, kom njohë persona që... E kanë... Kom taku, po du më përdojnë, me thonë, persona që kanë njohë personalisht, kom taku persona që kanë luftu në kubë në atëko. Shumë njëse një taku, wow! Fakë, vetëmi fakë, une jam në Lëvizë, mdo këtë edhe kur jem ullën ka u, që gjemë mund...
Në gjithmonë kam që me onë kam bin kontakte që që tash se si shonë, se jom kam këtu në Barcelonë, në Prishtinë, ma ka gjithë dikush në Barcelonë një kontakt me një tjetër, me familjen e një tjetëri revolucionari që është vra gjatë në Havanë gjatë revolucionit, e kanë majtë si heroja, ma si heroj zakonisht në mohën shtihën veç në formol, në ramë, e familje e ti ka një ka janë në Miami, ndoshta ku më dosë me bëdhe një uthin në Miami për më taku me ta, më kanë, këmë gjetë kontaktin, dikosht tjertë, që, po kom kontaktin, ma kanë gjetë kontaktin me personin që ka qenë pranë Che Guevarës në moment kur ka vdek, agenti Cias, po me origjinë kubane, po ma tos, nështë të kemi më bërë shumë punë, se aji po lypë një fanyre me nëzirë biznis për jasoj, mu po më interesën, o që ka di për Che Guevarë, më jaftën, mu më interesën kë eksperiencë aty, po të shumë, të ashtajon këse kontakte mas kontakte, atë po zhvillohën. Jeta ju i shumë dinamike. Drejtë dhe me tonë, kërë kem të temat, në vërtet, mu po më interesën me shtjelu temat, që nashta jo shtjelu shpesh, po nuk pajtohna me ato që ka është tonë. Edhe, jo, dhe një para që ato që ka më bënë bazë në hullumtu me pa që ka dhe një faset tjetër, ose mundet me qenë nga herë edhe tema që janë, që nuk kanë na ndo një rëndësi bazike për historinë evropiane, për tash jëm të punu një strip për, në vërtet, une jëm vesë shenarist aty e ashtu e punu një vizatus franqez, për shekullën 19 në Brazil, për një kryengritje religioze kunder Republikës Parë Braziliane. Edhe aty është jeloj edhe temën e Kangaseros. Kangaseros jënë konë si kaçak të na, bandita, e Hugo Prati ka përshkru një fërë mënyrë kogjë romantike. E Masaneja dhe në strip, përme edhe në film, Glaubo e Rocha është një regjisor brazilian në shumë i njotë në viteve 70-a, edhe shumë i mirë, në njënë i matë mirë të kohës vetë. Po a i ka lutë, ka boni farë nacionalizm e totu i përshkru si luftar kunër opresionit, kunër sistemit, antisistem të asaj kohë. Ajo i ka bëta për qëllimet veta, a ka nga serjetë, në konë kredi shka tjetër. Situata në Brazil, realiteti i asaj kohë ka qenë kredi tjetër. Tash nuk është transcendente për ne, për Evropë, po mund dhe kënë interesante, mësë është pjesë realitetit tonë fiktiv, e atësaj qka ledzojnë, atësaj, pasëm po du me shkru, për ato dhe botusin e ka interesu, e tash kër isha në Festival të Algjeris, rash në kontakt edhe me autor brazilian që shënë shumë të interesumë për historie. A keni punu filma, ose a e një të interesumë shumë për filma? Filmi është problemi. Së po të shojë që ju pëlqenë me po? Natyresht jo, kom punu si kritik filmi, jo përshkak se filmi kërkon shumë mjetë, shumë investime filestare. Në vërtet, gjithë më këmë pasan dru që i heret avon me kanë bas kamerës, po, kom hjek dorë për saj, që më hjek dorë për saj si andrës për tjerave, që përshamu kërë kom punue klipin për videoklipin në novembru, kom hjek shumë se në kohë kërë në punesha edicion video kërë pa të mësua Final Cut Pro, në atë kohë të manë incizimi eshë materiali eshë PAL DV eshë NEC plus ULTRA, edhe komprimimi është gjithë, mënë kompresioni është DVD dhe u kry puna. E tash zdisha, kur dojshë me i komprimu, zdisha mu asë me i kuptu gjithë ato formate të treja. E ka ndryshur shumë, ka është ka është mirë që po japë mundësit mira, zbesoj që e bëjë se kom qashë shumë punë strip, se tash në Francë për e qëmojnë shumë ato që ka përpunoj, nuk është sukses i madhe komercial, po është sukses i kritikës dhe nga nga tjetër editor, po konsiderojnë që po bje diçka tre, edhe po dojnë me investu më, kështu që komë me vjetë e për para. Kanë qenë e interesum për juve edhe për storin e ju për Kosovën? Po, drejtën me thonë, bashkë për ta, nuk këtu, unë nuk o kom pasë ndërmen me shkukin storin, në vërtet, kjo është pak me gjatë, une, qëka këmë dashtë me të regu edhe, qëka është tu realizu që i tash,
kret për jetimi jam prej qershorit të 99-ës dhe në shtator. Unë kom pasar 3 herë. A kjo është periuda që ju keni nesë në Prishtinë? Po, nuk keni ne gjithë kohën, kom montu që ashtu. O, haruam ju të regu një detalj, kure kom ledzu, gjatë të në ditës jo marë me librin e tash mu kanë kujtu kret ato, kur kom ra me fletë, kom po andër, që me njerë mas luftës, kom shku në Mitrovicë dhe kom hi nanën në veriore, po t'inza, edhe kri qa mu qa me pashtë, po një dritarës dë vogë djarë qa po ndonë, ndonë shumë jëmë lidhë me kretë kujtime. Që është të kumë përjetu e dhune, se natyrës në leshin me dalë, së në leshin me dalë këta zyrtartë pej veturave. Dhe që në drejë, në thjeshtë, unë këmë dashë me shkru këto, vërtet kom menu e qush me realizu, se dësha me hjek pej veti, me harru ato, edhe në 2007, në qashtu dyqysh, o arë një botus franqez atje në salon të Barcelonës, e kur i ka pa libret e mija, kom pëse s'po vjen me në po, pëta e shunë jem da mati, jem largu pej stripit, s'kom nivel, edhe kom qërmon qëllime tjera, pëm nëj qasje tjera, Ta gani tha, ka ndryshu stripi, nuk është ajo që ka konë për para, ta shko ven, se një farkohem consideration, atër ku kom pas debutuën, kom pas një seri me një vizatus frances që ka pas kogjo sukses, po botu si, që më thonë, financoj ke ma te për këta, e avancoj ke vizatusin, se mu tha ti e sinarist te për intimist si shkrimtar, te për e tha, kjo mundet për literatur, strip jo, Ajo ka qenë atë ko. Me këtë thënë, asaj që ka thonë këtu nuk është mo, stripi nuk është mo në gjendje, hajde, do të të ata kanë pas insistu me shkune. Edhe që që kam pritë mas një kri. Mas pare konë. Për njësë shumë interesant, balkoni përgjësim duhet egzotik për njërës tjashtë. Po, egzotik, po. Edhe si do mos për i të Ata i ka interesu, krejt kjo storia gjatë dhe Në vërtet, ju kumë spjegun një serit projekteve që kësha, në këto për herët parë, më ka pas do të qudeshme për herët parë që asë pa sinopsis, asë pa kur gjas një faqe pro, kërë gjithë, thonë, okej, për blejna. Në vërtet, se deshin gjarin, po e ke këptun për jetimin tem, edhe si interesoj, ke këshin besim që edhe, aje ka shtu më rana 2-3 vjetë, kemi lupi edhe këmë veshkëm tonë, zvjen konsiderat me vizatue. Me shkruje diçka t'il është mundim që ti përjeton prap kur i shkru në ato i hin prap në qatë situatë po nëse i vizaton ajo është edhe në mate për stelot jo kjo është tjetër jo kjo është tjetër është puna që një moment fakulteti arteve po një moment gjatë asaj se na kemi kontaktu me shumë vizatus edhe dikujna është njëri prej ish prezidentve të angulejnë festival kryesor të strip dikon që në e adhuroj, po ka thonë, e mirë, ma japë mu scenare në une e bojnë temën e tash jo. Tëna tjera, po se të admiroj e di që i bojnë mirë, ama kjo është te për personale, tu osi ki me bo qërtë dhe mune ose hejtë. E nën, tu kërku vizatu si më ranë njani në Bordeaux, ju më shku të ej, por kemi dash me bisitu, ku thonë, për aty, unë s'pudu me punu për atë botus, tash është, probleme me relacion që kisha e me botusën, tha përdu një tjetër, tha po unës dojshë e me nërru, për shkak se kisha pas qaqë, isha kanë qaqë i për cilën për e ti botusi, që mudokte korekte tash me këtësion e për një botusi tjetër. Edhe, tha po mirë, tha, unë jëmë të punu për një tjetër botus, që jënë të themiru një koleksion për BD reportajë. E i kësh interesu vetëm ekstrakti për jetimit në mjedisin e gazetarve. Tha vetëm ato, po thashtë ti, a kam unë, ajo në fejnë interese, atër po i kalzojnë, po i arrofejshu. Tha po mu po më do këtë shumë intereson. Tha bëma një sinopsis me shkrym. Mu do këtë qka po interesu, të e bo, të e qova. Ku mërë të një mail prej botusës, një mail qikaq, kanë dy muj, kanë insistu se zdojshë a me shku të i botusë, isha të disa botusë ma të naje, ma prestigjës, e të rrisu njëherë më kathirë më telefon, kemi nëjtë 45 minuta në telefon, të munua i më mbindë, hajde të na. E jë më shku në Parijë, jë më taku, më shku në drekë, edhe kemi bisedu, masë në e jë më shku në redakcion, takimi maj gjatë, që këm pas një teme, e i këtakim ka gjatë,
6 orë, për mi 6 orë plota. Wow, për më bin që me hi me bo. O thesha, po, prapse prapu ne, tash, ti kësha pas 20 vjetë, ti kësha bolë, se kësha bolë lafë, shkojnë tjetë të sem, po tash, po më do të me menagju kohën teme, po do me di që ka mërë. Aja ishe bindë që ka me konë di që e mirë, kemi me promovu mirë, dhe une po besojnë ty. Edhe në fund më kam bindë, ishka në bindë shme ajo zoja, edhe e bom, ajo në drejtë më ma e bindë, nëse une u konë ta, kemi provu vizatus, i marrëm në vizatus portugez të në Prishtinë në 2010, kemi ba, kemi shiqu lokacione, kemi fotografuar gjitha. Pse unë më nëjësha me bindë ato që bade hava vjen, se në dash me njofë njerëzit tani, ama vendet kanë nërshuet, nuk gjanë kur gjë prej saj, prej saj kanë. Prap, jënë shumë mirë, të para qitë, në më përthamë, në fund, masë asaj, po përshka kse, une, po përshka kse i kënë zatu une, në fund të binda, thash kjo prap se prap është, mësë për marë qasin nga si gazetar, muj me e pas një farë distante, e shese kur kun nuk ka as gjak, as nuk ka kufoma, as që mënu me prek ledzusin me ato, Po që i keni përjetu, apo ju keni... Ne ku përjetu. Ama është, ju mënu me majtë një farë distante me respekt nda e gjithave. Edhe, kom thonë to, nejse këto muj me vizatu vetë, kom pranu i moment me vizatu vetë, e përja ty të është njës veste, në vërtet, stripe për kub është vënua, sa ta është dash me krysi vjetë, është vënua përshka se në moment, kom thonë, po përdu me kryë imajin e funit, le dalin kjo, edhe që e kom kryo dhe... Dhe më thonë, imajin fundit është, emrim se ake helon është... La dernier imaj... Fundi... Nuk përdo një mo me kujtu që ashtu... Jo, për tjetër sen... La dernier imaj... Ose që dhe ultimate image në anglisht... Ka kuptim me te për edhe në anglisht ka kuptim diqka që... Jove që ishte fund që përfundu po qaj që s'ka nevoj me thonë kur që ma tepër. Se në vërtet e është aspirata e shdo fotografi me konë Robert Capa i sërshëm që me bon qëtë imar që ka me simbolizu, që ka me përmbledh krejt një fotografi, ka me konë matë do me thonë se pa isha gjithë fotografë, nga ishë në shashtre se masaj fotografie. Edhe Domingo... Domingo që është ema një trilume. Po, i trilume, po është. Po duket si film, ashtu si një përfundim, kur në fond edhe dy karakteret ndonë edhe mu nuk tapu. Në vërtetë, dhe qashtu edhe ke, qashtu, 5 vjetë ma vonë jemi papë, më midhon e fotografit e familjes teme, përshka këtë se prap ishë korekte se me pas ato fotografit e... E familja ju ka qenë këtu, edhe gjatë luftës? Po, në vërtet ata si shinkon pas, si shinkon pas ku, këshin pas najtë këtu, këtë spjegoj është të loj ma thelsisht në librin në dytë që ka me dalë tash, se funi ideja kam beta, nuk është shua jo ideja tjetër, po unë e komajtë ate që zdoj shemi zatu vetë, te që me jëmran një vizatu së Argentinas, që është fantastik, është piktor, vizatus, edhe regjisor filmi një famnyrë në kadrim tina në sekuenca që i punën, libri ti ka pashtë i parë në Fransa, i ka bo një përparë, ne që i dytëve që i parë që ka pashtë sukses madhë, vitin e kalum ka qenë i shumë i qmumë, shumë i vlefësumë, e në tashë duartet edhe në Prishtinë një më kanë një marë për me përfundu scenarën për që ato se botusi është u gutë që të me ndjera ato se... Po që a ka me qena si sekuence imajit fundit? Jo, ajo ka me qenë, natyrsh përskak se përfshijet edhe aty që kjo përjetim, veç natyrsh unë nuk ka me i tërgu prap njëjtë atë sene. Normal, rritimet, po. Por, ka me shku ma tutje gjatë Korriku, gjatë Shtatorit, tejnë shpërndamin e UQK-s dhe file, te që aty në vërtet, një ditë a dy me asasaj, jënë kom pas tyje për Barcelonë, se kom bo tri ultime, një si gazetar, një si... A do me një një si prap, mandej? Si me NGO, dhe kom përfarsojsha i përfarsojsha në Universitetet Katalane, së kom pas pejtyne, kom pas porosi me gjetë rektorin e Prishtinës, se i kom prun kontakt Universitetin e Prishtinë me Universitetet Katalane, cila dëshime në animu neve, se dëshin që na juridikish nuk ishëm drejt me shku në forume ndërkomtare, e... Ata e kanë fëtuar në Universitetin e Prishtinës si Universitet fëtuar prej tyne, që ajo ka qelir udhën për me shkue
atje e në këtë udhëtimin e dytë një pjesë më kanë edhe me në përfaqësuesin e këtij universiteti me NGO të tjera të e herën e tretë marrëse ku djalim ka pasin gjatë negociata në Rambuje edhe ku pas pruçit e shohin edhe gjysht e vetë dhe ku mnajt i kum kalua ato në të me zhumë të generatorve o, pa qikë, edhe, se harrojmë aljohat edhe plus ka ishë përgurën të temë spanjolë ishë qudeshme se në ashe që shumë kërën me bebë në për korzo e arshë në afreke në dikur në qikunalke ja nuk e poqen edhe shkojke o, e di as, ti fike për një së në forëshin as kur gjokë e shkojnë bebën e qudeshke edhe familia ju, val se nuk e kuptova sakt, a jënë në Orlan, prej priorës anit në Orlan? Unë jëmë një shetësit, katunit një shetë. E masën e ju, unë jëmë dalëm në shetë, jëmë dalë i vogërën Prishtinë, nuk jëmë rrinë Prishtinë, veç jëmë i lindon atje. E një pjesë e familjes ka një jetu në Orlan, por të i vonë të në kotë luftës, edhe... Unë e kojmë rrinë Prishtinë që të... Më kujtu Orlani, Orlani tash e ka festivalin e poezis atje. Po, isha verës... Këtë ka qenë Michael Horovitch prej zemrat... Po më mëftun, po isha qatë natë zdi kisha një koncert, zdi shka kisha dishkan... Se kur isha verës, kisha dishkan të unë... Edhe isha të unisë për rruga, zdi shka veç se di që smujta më ka dhunë që ke... Gjenë Salihu ma përmeni, po smujta me shku se... Por së vërqat arsua, ma veç njëva që përbohat dëshka mirë. Jo, ma s'ka fillu. Po më pëlqen iniciativa, si do që... A keni unë kërbure e këni ma? Se e po... Unë e kur të vim Prishtin për hongë kërbure. A po... Jo, si hovi jo. Qa si hovi jo? Që hani burek kritikan do vene specifike që... A do në këmë burek gjenje bërektorën teme? Nuk shkoj ku do? Së du me bare ka hongë? Publike. Veç gjatë që ti qëndrimi s'mujta me gjetë burek. Apo? Jo, jo, në kaloj i krej qëndrimi një burek së në gjetë. Okej, tash po më interesën, ju tha që vini shpesh në Prishtinë dhe krejt, a keni kontakte ose a shoqënoheni me artista tjerë, edhe po më interesën përgjithsi me përmbledhje, që shesheni ju si progres prej kohës apo regres në artë, në përgjithsi në jetën e njerëzve? Së mund me folë për gjithë, atë jam kontakt me shumë... Jo, vetëm me që shendini, në aspekte caktume. Se ka lamiqi, në cita së mund zguzoj me folë, pëse i një disa piktor, po në drejtën me të nuk i jam... Nuk e këmë përcijam njatë evolucionin e tyne, që kam ka pëllëshun shumë është në muzikë, se këtu... Po pak... Një në aktivizu prapë. Jo pak, po shumë. Do të me parë parësysh ku kemi qene, ku jemi. Definitivisht. Ju jeni me resune, po në kohë temë, në kohën titizmi që kanë koha ma paqësore, ma jemi kanë ma shlirëman. Po flasë për vitet 70-a, kur në Kosovë jetohe mirë. Në atë kohë e di që ka pas një jazz band, jënë kanë 3-4 vetë nështëta, le të më falin atasur, nuk i kom një, zdi shka ka qenë, a ka qenë Dixieland, a shka ka qenë, veç e di që ka pas, a kur si kum pa, kur si kum një. U të vetëmi jazz band që kum pas një, ka qenë RTB-ja, jazz orkestra RTB-s, kur arken Prishtinë. Oke, unë s'kom linda atër, nuk vidi. S'ka pas... Jo, për gjithë e kom djenin që faktikisht në kone ishë Jugoslavis, ka pas shumë aktivitete muzikore, kulturore, ka pas përkase, ka pas varjete, folklori, gjitha regjimet autoritare, gjitha regjimet autoritare e potencion folklorin, përshkak se ato bazohen lujnë shumë me nacionalizm. Lujnë me nacionalizm. Dhe roku, sidomos, roku ka pas. Fakt, për rok ka pas. Ka pas natë e në kanë edhe të mira. Që dhe vrejët edhe sot nduket ajo ndikimi i... Mos tam i shijës, po në shtani Jugoslavi që është zhvillu muzika, halo vrejët edhe tash, edhe më duke që e ka një farë identiteti muzika rruku i Balkanit. Po më në qatë aspekt, po më intereson edhe ju që është sheni në shtetë për... Ose edhe përgjithsime artista. Edhe për rok isha përmbajtë që drejtë me thonë nuk një shumë bendet, përpos gencin. Po, në ta që e në ashtu që në jazz më ashtu. Po, në jazz njo, e në jazz... A këni qenë jazz fest? Po, naturisht. Për mua këta ka ndalë vërtet out of nowhere. Out of blue, përshkak se gjithë kun del për një tradite, ta e ndalë për i kur gjahet.
Unë dimitëm kur se deshe këmë pasë organizu një dyjavshet të kulturës kosovare në Barcelonë, edhe ndër tjera se kom pas organizuar ekspozita të fotografive, të shkodin në smajme vizatime, konferenca për drejta të njerëve, edhe tjera aktivitete, edhe muzikë klasike, e pa ta pyta, ka dikush në gjezë, e më pa të në thëmë, do këtë shkërzen në magjishim, ka pas kazu, ta është Ilir Bajri, ose Bari. disha kur Ilir Bajri, kontaktova, erdhe në Barcelonë, Erdhën Ilir Bajri, Armen Gjaferi, Luan Osmani edhe Besim Gashi Babuka. Babuka. E unë atëherë fascinuar Se keni di që apë ndodhë se jo që çka po artista ndodhë, aty. se disha që farë që mune me pas artista tilë, jazzmen tilë në Kosovë, që dërshin në famë një me Out of Blue, pe kurgjohet. Ko, E masanej gradualisht me gjatë vjetë, po jemi fascinum se çdo 2-3 vjetë po ka një talent të ri mas që me honë Luani të një dul Visar Visar Kuqi Kuqi, edhe në kontrabas edhe në muzik, violin instrumentist. edhe Toland Mehmedi shumë i Talent New talentum në York. gitarë Fatlim Ferati në bas, edhe kur e njoftova Nesi Majunin, ajo ke veç. Aty ke eksplozion i vërtet, për shkak se po kemi shumë afinitet muzikalisht nërmje veti, është muzikant jashtë Po, e të kategorie. regon që a keni bashkëpunu me Për Besim? CD-n e dytë, Qka e në të punu të ai mundi? është, në CD-n e këmë bërë, në CD-n e pare këmë bërë një, ka qenë më te për songbook, se sa projekt, kom vendos me punu me muzikant ndryshëm, vërtet në fillim ka fillu në njërë krejtë modeste, për shkak se veç do isha, këm pas kompozimet e mija, këm pas një eksperiencë shumë mirë ku ka pëlqy ajo që ka kum punune, së s'kum pas ndonjë aspiracion. Ju pa, ju kokët marrë me muzikë, ju veç Jo, ne, gitarë. jo, marrë shumë muzikë, në vërten, qatë moment që kom zbulu në informatik mundësin me shkryt partiturën, e me një midi aranjmanin komplet, jo veç se për para i rajsha veç gitarës, atëhere, Ja kum nisë me kompozu, e i kanë rrasisht një kom pas dizajnin e CD-s një pianiste dhe aranjeri barcelonez, kur e ka një ato sene, ka në po, fantastik, të do të me zhvillue, është kaotike, po do të me nxjerë, ka shumë ide të mira. Edhe unë, kum punu, disa vetë, kum punu, që më në vepra ndryshme, kum punu qoftë kuartete për harqe, qoftë që më në vepra jazz, Qka së mas këmë punue, edhe një për njësëm për bajna që të bajna që të, kur e një moment këmë thonë për du me bërë një projekt konkret. Edhe këmë shkruj disa vepra, këmë pas edhe një periodë jetësore që konë pak ma problematike, dhe ajo më ka bërë më mbyllë në vetë edhe Me kriju. me kryue. Ka qenë njëra jam e me mbijetu në atë moment, me i kalu një periodë që ju kanë vështirë për muë, edhe Kom thënë, po du, kërë kom që projektin, kërë du të me formu një band për këto. Sërë ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, qëfar bandi. Me kanë të tush. Ta marë menja, bere të edhe në dishë, në kanë dhe kërë ta tjerë, mi adhonë në grupeve tjerë, ta, o, ta gjithë cili jazzmen, ta, e formon bandin veç për me interpretu sanet e vetë. Nuk vlefësot kompozimi. Edhe, Po në së se hangësha me, sa më ka është te për mua, jo se... E, kështë shë di shka mënyrë modeste me shok, me qka i njofësha, ose njofësha, ku shumë muzit jenë, ku më inqizu di shka që më avon, i kom deponu, di kom, A i kom darë. A më inqizit në internet? Ato jo, e masë e nej, në moment kom darë vesh me inqizu me shok të mi, me shok mi, po në ishin muzit jenë profesional, ama ata i që i njofësha, Po këm pas rastin me ranë në një pianist të Uruguajit, që në atë kohë konsiderohet si jazz, Latin jazz pianisti maj mirë në Spajnë, në atë kohë përshka që ta shërkëty në Amerikë Latine, saj gë, është halajnë në ka njëtën kvalitet, e ati ka pëllu shumë muzika jeme, ka në jo, për këto duhet kategori tjere muzicientve. Edhe e më ka pru të top muzicientët që u gjojshë në Barcelonë, Në kërë pashë ashtu, atër më hinin i farë gudzimi, atër gëtë më njësë, qësh hulumtesha për stripe dhe kom një farë fati me ra në persona interesant, një gitarist e këmë gjetë në metro. Wow. Tu, ju më nalë që më këthonë,
kjo është i ram, mirë, im nal. Ai ka menuar për një arsye, shkapo dhe unë kam menuar që në Argentinë, sa e shkon në Argentinë, i Argentinës, më ka fort spanjollën, është po në në dialekt argentinës. E në atë moment isha të punu një libër për një gitarist argentinas. Ky në Buenos Aires kishte pas një grup vetin me cilin kishte në pas bë covers të temave të ati muzicienti, të ati gitaristi. Ky më ka qitë më asene në kontakt me një shok të ati person ka pas dhe këtë vitet të dhe ai gitarist për cilin kom shkruane, edhe kom gjetur, më kanë qenë fotografinë çati shokut të gitaristit të Lalo Schifrin. Lalo Schifrin është kompozitori muzikës për Mission Impossible. Okay. Edhe kërse vesh në një fanive. E këtë kom zë tet në metro. Masnë kryma ka pru këngëtarën brazilianën që kënon novembru, ky ka pru se ka thonë e kom një shok që është këngëtare është shumë e mirë. E u zgjeshëm e punu se drejnë me thoni i instrumentin që më shumë ti i frigo më është zoni. Zoni çdo instrument e ki notën të armonë shumë e pas veshën sa do ku do të hol, edhe poshtë nota është përmëne stabile. Normal. Në piano kërë më shonë një la është la, edhe pik. Zoni gjemonë silët për rreth, dhe lypë, ose edhe nëse din se gjonë enë në qenej. Dhe maseni vetë kënoj katastrofë, si që s'muj me dirigjue. Zdojshë me pas këngëtare, po e mbindje të e mapruni një gjirim të saj, kur e ndërgjo, a tharë, kjo zo, ka qine zeshëm, duhet me bëndi qka me ta. Gja. Edhe, jo në vërtet shkreta në fillim ka hjek shumë për me përvesu kitë këngë, për ato ka qenë shumë e vështirë, ama i ka pëlqy shumë, ka punu me mujtë te ka zotue. E masonej ku më vendos me punu edhe me një këngëtare tjetër, një katalan që këne ke bluz dhe që për cilë ke këngëtarin matë madhë spanjol në këtë moment, Alejandro Sanz, që korus singer. Ajo këne ke person që shumësu me kënue para që ka përdinë stadionë për 20.000 personave, e unë eshtina një studio me kënu këngën teme, e u bojke nervoz se prapë, ja ku më pas eshtë, jazz, po kishë disa tonalitete balkanike, ajo su një roke, dhe ke kënoma. Unë me kënu jodhë, të shë për i bin piano, të ngoj që to. E shaje, truj, pse pranova me kënu, po në fund e këbom një sen që ajo shumë e kënoqë. Kjo është në albumin e parë? Në albumin e parë. Në albumin e parë, masë këmë gjetë një virtuaz të fisarmonikës të Moldavis, viron qenëris për i Zvicre, perkusionist pej Venezuele. Album internacional. 17 muzicien kanë punu në ta, për që ata dhe s'ku mujtë kur me promovu, se ku me organizu koncerte. Pse sonima shumë, po kësha pas që e fëdhune me ndëgjuë dhe kështu tjetë. Une e kumpru e kumlo në Prishtin, ajo në Prishtin kushton përgjysh ma lirë se sa në iTunes ose në Amazon. E ku mund të me gjithë? Duka gjini, në ditë e natë, se nuk e kumë shpërndanë për CD Shopa, përshkak se nuk ajo është gjithë, nuk ka pa. Rënë dhe rregullë për fitje. Jo, edhe masaj te për atë edhe s'ka fort interes për jazz, edhe ku më lanë vesh këto dy vene, mundet më gjithë, mundet se do ndikosh me pagu ma shtrejt, mundet me blje dhe në iTunes, ajo si mas qefi, përshkak se CD-ja shkon edhe me një libër të vogël, që këm pregadit edhe, që është pak ma objektiv, ma interesant. Që po duke që pas ka frimzu, ko gjamir, tash me vazhdu dhe pjesën e dytë. Po, në vërtet, halo pa u botu se harmonia mundi ka pas me ndjerë CD-n teme, atë e në kam të interesum 2010, kur këm fillu në qizimet, po fatkesisht më ka përfshi kriza, edhe në 2012, se në përshkak probleme familjare, s'kum mujtë me punu një kohë, në 2012, kur këm kry masterizimin, harmonia mundi Iberika që në kanë për Portugale dhe Spanjë, ka metë në 6 persona. Kretë ajo firma, në metë të përfshia drejtorin, drejtorin marke me public relations, me press relations, se s'kesh në atë modul prej që mërën për i mundësis, më rekomandun në një shtëpi diskografike në Paris, po ata thanë janë shumë muzicientë në sumbojnë në koncertën më të, thjeshtë, thashmune, me nëzjerë është problemisht për me produksionin, për me shtypë nuk është problematikë, dhe
U bëna një investim, për shkak se është qefi jam, atë kum pa për shpirt edhe kum nxjerr, e po hala pa dala jo, vese kum formue një kvintet, që është, në parit nuk i kum bra unë asë një instrumenti, për shkak se punojshem me instrumentis qasi nivellit nalë, që une vujshë, jo, po vujshë për me i dirigju ata, për shkak se mërëmen, Eki përpara në muzicien që ti si më rinë asë të thamë rakpuzve, në kualitet ajo është nivel shumë nëllë, e du të me thonë, ajo ma bënë, thët, e kryinë sonë, thët, qështu do, shumë fascinu se për s'pedu që tonë, se për du të qka tjetër, unë për du në nëryshe, njonim tha, po ma mazene frimës, po më lenë mu më shpre, ti shpreho, po shpreho në ato qka për duone, këto i bënë ku në CD tuja, ose halo rëvet në atë studiot Barcelonës, E kisha qatë pianisin që ishë, po thëmë, bo, ishë për mua nivel hynor gati, po ishë aty të turnau, të ushtu ju grindë shumë para piana, së të theke, po kjo, po i bjenë tash prapë se prapë, një skale që udeshme, kjo, është, kjo, ma te për kishë konvenu me konë në mi major, une po du në re major edhe pikë ty, qështë teoretikisht që shdo këtu, unë ty, s'po më interesu, une po du qështë e ju kom këthy me orë mas dy ditë, me orë prap me në qizu, se kërë kom dëgju, i kishë pasëron i venë, kishë sëron një oktavë ma poshtë, një tjetër e kishë dësha një me stakato, se dësha një pjesë me pas ma te për sfinë, Po, ma shumë këm pas problem me muzicient të mirë, se ma ta shumë të mirë. Ma ta shumë mirë, shumë letu marshavesh. Që ishin nivellit haj, ata gjithë mund kupteshin se une nuk isha i knaqën me diqka. Jo më njëzë veç se ma, edhe ndërkohen dë gjunë ata shumë, kështu që për këtë në s'kisha nevoj me gati me ljubë muzicient, veç tonë pranojshin me punu me muet. Ta shumë dhe me të Kosovës veç... Me të Kosovës, po, me të Kosovës, me nësimin. Këtë Ksihovi këm punu vetë në dytën veç me nësimin se këm bo një kvintet, dhe të cjo këm munu me konë ma rezonabë, e këm bo një kvintet është Ksihovi këm ra vetë, gitarë, violon qelë, është edhe bandoneon. Bandoneon është si fisarmonika, është instrument të Argentinës, është si oktogonal, ka një zonë shumë matë thela, matë vrasht, edhe është, a në vërtet është e kanë inventu, e kanë qpik atë instrument gjerman në shekullën 19, për kisha që nuk kanë pas mundësi me pas organo, me pas ato. Ajo ka përfundu ma në për bordelet Argentinës, edhe është baza e tangos. Ato edhe është jashtë zakonisht fështirë mira, ka që më thonë pullan, dyant, edhe jep një tënë kur të mshelë, e tjetër tënë kur të qërë. Masa ne, renditja pullave, nuk është, si mas logikës, do remi fa sola si do, si në ki do dësh, la peshe. Qa shtu dhe harmonika e ka pa komplikume, diqka si nuk e marrë. Me pulla nuk e di që shkona, me këto që ka përën me tastatura, është shumë e tjerë si piano. Për projektin e dytë, kom vendos me formu një kvintet, në cilën edhe vetë i bje një instrument, i bje gitarës. E kom violoncell instrument e dytë, bandoneon, kontrbas, se përqem atë për tingulli kontrbasit, se i basit elektrik, edhe bateristi që është Nesim Magjuni, në kontrabas është studio basisti me mirë i Barcelonës Jordi Gaspar, në violoncello është një violoncellist që ka një diapazon ko gjatë Gjona i ka punu në jazz, muzikë bashkohore, plus ka dalë në shenë me Robert Plantin e Jimmy Page-in të dhe Cepelinave. Nuk është dikush, nuk është i vogël. Edhe bandoneonisti është maj mirë bandoneonisti në Argentinas në Spajnë, disa e konsiderojnë edhe matë mirën ndërë këta generata të reja në botë, vetëm në Spajnë barëm është që morën oficialisht maj mirë. Kemi kry gati kretin qizimit, po unë prapëse edhe pse kom kuintetin bazik, unë ftoj Musafir, e kom ftu prapë Armen Gjaferin në Ud, a i bjen instrumenti arab që është pak i njoftën këtu, edhe këtu zdija i karo publikisht, në vërtet e i karo me sa di, për herë të par i karo në CD në temet par në kompozimin Festa në
në aldea, në cedën aldea, ati instrumenti për herë pari karo, edhe karo qaqë mirë që Barcelona u fascinojshën me ato, me ndëshën që është udist i vjetër. Okej, wow. Ata kumftu një trombonist që është maj mirë me sa di në Greqi, kumftu një klarinetist të Bangladeshit, kumftu e tash jëmë të pritën... Prafi, krej botës. Maroko jam është me në përzin gjyrna. Edhe tash jëmë të pritë një kantare turke, e cila do të me arë prej Gjermanie, sa na kemi përgadit vese temën, për temën e fund me cilën kësha dosë, e krejt materiale tjera jënë përfundu, të arka me veç editimi, se gjitha e kemi në gjizu, edhe me ta edhe një perkusionist iranian që kumë një e para një një vjetë, edhe gjithë kohën ka qenë një vjetë dhe gjujë, se veç më nësha ku me vendos këta, se është ka një sensibilitet që është i hatashmë, se është perkusionist është letë me mshue, me bo zhurmë, po me pa dikon që është delikat aj vetë, të që aj vjen vesh me majet gishtave. Është një instrument që është tombak. Nëjse, është instrument e iranian. Edhe ato dojshë, ajo është ka në kohu, ka një farë, ka gjë dikushin në world music, po kërë ka pa që mësi tash problemi dekadence që mëne industris muzikali, jo tërheqë për muzike, veq i bjen për qef kërë dojë në i here, po kemi misisa për me arë me raqë aty. Projekti marat, po duket. Po i drejtë me thonë, këgjë... Mi pas shumë artista prej shumë veneve... Unë vese i kom koncertet e programume për vitin e arshëm... A ju, do me thonë, tash vëzhmboni koncertet? Vitin e arshëm, po, se me të pare nuk pranëshë me danë koncertet, me organizu, se smushë me riprodhue që atë farë soundi. Këtë do të një pyqë, po. E në për këto dytin, që ndoshta marrëm tema dhe petë parë, se shamu kontrabasisti jem është i dashnum në novembru, a i donë që të bojnë edhe në qofte dhe në instrumentale në scenë, e jemi të ftum në Jazz Festival të Tiranës. E këtu? Këtu së kur kush ma ka përmen një herë. Në Franci kam vese dy thire të konfirmume, e treta, halë ajëm të prit konfirmume, është bësoj që batë në Paris, edhe në Barcelonë vërtet e kumë shtypë, se kumë pas për si vjetë, kumë pas koncertin e programu, po e kumë shtypë për në mëtë, se isha te për në narkume, disha që smusha dhe prisha funi funi, po kërën që le dalin edhe CD-ja dyte, atëherë tek kemi fillu koncertin. Shka pas qef me pas... krejtve në Prishtinë me pas në koncert. Poj, nështë të bëhet edhe jo, nështë të bëhet edhe jo, zihet kur. Drejtëm një edhe për një projekt tjetër që e një të punu, ma përmendën ma erët, që dënje me prunë Kosovë një shokën e juj, e cili është basist shumë i mirë, studio basist, dhe ullë juve me kalzu të tamën që ka bënë. Po është, basist i qëhet, Armand Sabaleko është i Kamerunit, po jeton mes Parizit edhe Los Angelesit edhe Barcelonës. Në Barcelona, përshë të e kom shokë përshë akte në Barcelona, të akohemi e shimi. A i ka fillu karjerën e vetë me Manu Dibango, që këtu nuk njëhet, po ka danë shendër komptare, kur ka inqizu me Paul Simonin 2 CD, edhe 2 CD, Rhythm of the Saints, edhe tjetër zdi, nuk është, në atë kohur ka bo Graceland, Rhythm of the Saints, së më kujtojtë që shukon e treta, dy pëjty në Graceland, jo, në ato dy tjera të ka punu, ma se ne ka qenë Central Park koncert, edhe... Peter Gabriel edhe përmenu në duke? Jo, të pasë Paul Simonit, Paul Simonit, po ma se ne me to ka shku në World Tour, e masane ka vazhdu, ka punu me Peter Gabrielin, me Phil Collinsin, me sa di edhe me Stingun ka inqizu diqka, me Celine Dion, me Ringo Starrin, vetë minë album që ka bo Ringo Starrin, mas është përndarën të bitës, kjo kanë basistit ti, me së di edhe me sa tjerë, këto mujnë me hynë në Wikipedia me gjithë, vetëm përmënë i ka është... Ideja është taj me ardhë këtu edhe, a do me bashkëru? Ideja ka linë për i biseda tona, tu i këtë regune për Kosovë, tu i këtë regune, e kështë qëfë, a po shkojna, thashtë edhe, unë, kaherë për i bidi sasane në ritme tona 7-8, 5-8, 9-8, e kështë qëfë me punu me muzicijën të këtu, kështë qëfë me provu, sa është kuriozë, e thashtë qëfë, po shkojna,
Unë ato kom ftesë miqësore, ajo natyrisht ku më mundun se dikush mundet me financu, se prapë se prapë po vjen një muzicient i nivelit në altë edhe mundet me pasë edhe reperkusion edhe jashtë, e me shiqu me shok në gjezerat e Prishtinës, me organizu koncerte me ta, a i mundet e me ira në studio për që po, se shkon kesh me bo jam session, dikon live, se funit ta i është që monë, Qpesh vajtuat kur shkon shumë kohë pa dalë në sen, se Maraket tina është një gjëmonë monster në sen, a i është jashtëzakonisht njëra shumë fizikë, është nëse dikush e kërkon në YouTube për shamër, Armo, masën e Sabal Leko, Sabal Viz Leko me dy të cëja, dhe të shëquen në qitimin Luanda, në Angolë kur ka shko, a i e hanë së qenën me... Kemi për cilë, kemi me po, mas intervistë. Perfekt, edhe a i nuk kemi halo data, se është momentarisht është kërështërin formale halo, se këmë bisedu me kërkën, se është tashë qënë më valja e gjithë festivalit, në mundohem me regullë të para seminis, edhe shpesoj që vese në vizit e nashme me pru edhe në mandin këtu edhe me ba pak një farqefi. Ka dhe që me thonë projekte tjera, po dhe tjesin për moment of the record, po shkak se po kom që me pru edhe artista tjere, në muzike dhe në lami tjera në Kosovë. Shumë mirë, dhe më dhënë ju keni me qenë aktiv gjatë vitit, na keme me ju për cilë, po vjenë mirë shumë që ju pata musafir. Falem dhe shumë që më ftut. Knaqa, me kreq ka ju më tregu për eksperiencën e juj. Falem dherit. Falem dherit, ju vërë. Bravo, shumë. Cuando quiera, ¿no? Ahí está. A sombra das tuas mãos se perdeu, desapareceu. Eu fiquei cego sem teu olhar. A dor já se fez verso. Os dias passam e eu aprendo. Vou levando, esperando. Pra tudo acabar, só desejo paz. Lembro um luar, perfume ou cor, um sorriso que é sonho só, que não vai voltar mais pra mim. Foto em branco e preto, vivo perto da janela, pra ver chegar novembro. Thank you.
Ky proke gania kupi, musafir jam i parë në emisionin Rock on Stage, njëri shumë i suksesshëm, që nështë në bjene dhe neve sukses me emisionin ton, njëri interesant dhe i madhë që ka dojlë për e kësaj Kosovës vogël, shpresoj që ju ka pëlqy, edhe ju ka duk interesant kri që ka tregu aj për rrugtimin e vetë dhe rritash ku kam ri. Për ndryshe dhe javën tjetër e kemi një musafir mjaft interesant që ju sugjeroj me nejt me neve me përcjell. Stay tuned, Rock on Stage, shijem javën tjetër të premtën. Stage.